qëre, pas me arnue. Ashtë interesant dhe gjene që gjurëmën që po kryohet kur po kalojnë veturat. Një kilometrë e gjysëm është dëmtuar në mes të rrugës. Dhe tashmë kur kanë kalu ma shumë se 10 ditë prej kur ka robur, ende Komuna e Prishtinës nuk e ka pastru totalisht rrugën. Jemi ardhur në rrugën ime të progonati këtu në Prishtinë, kjo rrugë e cila dërgon në gjykat, e që qytetarët janë anku që është bërë dëmtim i madh i rrugës ku edhe janë kriju grupa të mdhaja. E shkak i kësaj, tashmë edhe veturat të cilat kalojnë në pari, po rrezikohen të dëmtohen nga gropat e mdhaja. Gjithashtu, vlen të theksohet që kjo nuk është shtruar asfalt, por është me kubza. Siç po shihet, rruga nuk është dëmtuar vetëm në një vend edhe nuk është kriju vetëm një grope vetme, por pothuajse 1 kilometër e gjysëm është dëmtuar në mes të rrugës. Do thotë këtu ka peshue gjithë rruga, edhe tashmë po vështirësohet me kalu për shkak që vetura duhet ose në anën tjetër ose në anën e majt të kalohet. Këtu është pjesa ma dëmtume e rrugës, dhe thëtë gropa ma e madhe është pikrish në këthejs. Që të munden me u kryu aksidentet të shumë ta për shkak që është tepër e rrezikshme nëse jenë në një shpeci të madhe. Sidomos për personat të cilët janë për hertë park në i pari, edhe nuk e din mirë gjendjen e rrugës, munden me pësu gogja aksident të keq, edhe është shumë e pakalushme për dy vetura për njerë. Qka është interesant dhe gjene që gjurëmën që po kryohet kur po kalojnë veturat? E që gjithashtu po shijet edhe vetë sa e ngushtë është rruga, edhe që tu janë të po kubzat të cilat janë të thyra, do me thënë. Këtu janë thy kubzat nga peshat e mdhaja të kamioneve. Edhe tashmë po duken si me qenë të arnune, e që po janë gogjat rrezikshme. Kjo rrugë është e dëmshme shumë për personat të cilit kalojnë ndoshta dy herë brenda ditës kënej pari, edhe po dihet që sidomos gomat janë gogjat rrezikume me u dëmtu këtu, por që detyrohen me kalu për shkak që shumica qytetarëve tashmë po ju ikin kolonave në qendër të Prishtinës e po kalojnë kënej pari për me udhëtu pak më shpejt, por që kryetari e ka harru periferinë e qytetit edhe është fokusuar më shumë nga qendra, por që ndoshta vështirësitë më të mëdha janë në periferi të Prishtinës. Kjo rrugë është tejet e frekuentushme edhe që është e tillë, ju po dini tashmë edhe vetë. Gjithashtu është kjo pjesa këtu ku është tepër e rrezikshme për vozicit, për shkak që shpejtësia e madhe mundet me çu deri te aksidenti, sidomos në këtë tepurzë e cila është shumë e rrezikshme. Po shihet që kjo pjesa këtu ku jam unë është krejt ngrica, edhe tashmë kur kanë kalu më shumë se 10 ditë prej kur ka robur, ende Komuna e Prishtinës nuk e ka pastru totalisht rrugën, edhe e gjithë kjo ngricë është kriju për shkak të gropës së madhe e cila është këtu, edhe që mundet me shkaktu aksidentet të shumta.